Dikur, kafshët ishin mjeti vetëm transportues. Devja, gomare e kuajt i kanë shërbyer njerëzimit me qindra e mira vite. Pastaj erdhi karroca dhe pasoj bicikleta. Por a e denit që veturën e parë ka vozitur një femër? Berta Benz, gruaja e inxhinierit që e ndërtoi veturën e parë në vitin 1886. Dhe kështu, vetura u bë mënyra më e mirë për të shkuar prej pikës A deri tek pika B. Ndërsa më vonë u zhvilluan modele të reja dhe tash mund ta gjesh në çdo ngjyrë të mundshme, në çdo formë e madhësi, duke i shtuar përbërësit dashurinë dhe pasionin. Tash, vetura është mjeti pazëvendësueshëm. Fabrikat e shumta në botë i personalizojnë sipas vlerësit dhe kushdo mund të ketë një veturë unike të përshtatshme për vete dhe familjen. Drive Zone sjell për çdo të shtunë nga ora 17 informacione interesante për çdo që ka një veturë apo dëshiron ta ketë. Modelet më të reja, restaurimin e veturave të vjetra, këshillat praktike e gjithçka rreth botës së automobilizmit i gjeni në emisionin Drive Zone në Klan Kosova.